e të kënë bashkëpunime në angazhimet e aktiviteteve edukative. Përveç kësaj, ajo ka thënë se diaspora janë edhe një pjesë që kontribuojnë shumë që aktivitetet e fëmijëve të jenë edhe më atraktive në përqirje publike. Pra, ka edhe prindër të cilët me kontributet e tyre bëjnë të mundër çdo aktivitet, pra sigurojnë lojra e të tjera. Okej. Mirë, tharë pa unë për ku, po ndjekim edhe këtë material. Faleminderit shumë, Sara. Qirdhët publike janë institucione që ofrojnë kujdes dhe arsimim për fëmijët e vegjël, zakonisht nga mosha 0 deri në 6 vjeç. Këto institucione edukative kanë për qëllim të ofrojnë një ambient të sigurt dhe stimulues për zhvillimin e fëmijëve, duke ndihmuar ata të zhvillojnë aftësi sociale, emocionale dhe intelektuale. Zakonisht në qytete ka qirdhe të hapura publike, ndërsa qytetarët që jetojnë nëpër fshatra duhet i dërgojnë nëpër zona urbane. Megjithatë, normalisht qirdhet nëpër fshatra janë teje të frekuentuara nga prindërit që regjistrojnë fëmijët e tyre. Drejtoresha e arsimit Arbresh Krasniqi ka theksuar se kushtet e qirdheve tashmë janë në nivel. Atëherë, a mund të na tregoni se si është situata aktuale me qirdhet publike në Malishiv? Sa po menaxhon ato? Ne në këtë vit kemi hapur edhe qirdhen e tretë publike në komunën e Malishivës. Dhe këtu vlen teksohet që është një specifik që kjo qirdhe publike është hapë në një prej fshatrave të komunës e Malishivës, në fshatin Kiev, dhe gjithsejt funksionale, aktualisht, komuna Malishivës i ka tri qirdhe publike. Po në këto tri qirdhe publike, së është numri i fëmijeve, pra prindërit që po i sjellin në qirdhe publike e nuk i dërgojnë në privat? Në komunën e Malishivës, në qirdhët publike të akomoduara janë rreth 250 fëmijë dhe unë them të drejtën nuk ka ndjenjë më të kënaqshme kështu shpirtërisht sesa kur merr falënderime nga prindrit e veçanërisht nga nënat kur ato akomodojnë fëmijët. Ka qenë një prej brengave pothuajse shumë të rëndësishme për komunën e Malishivës e konkretisht për komunitetin e prindërve, sepse ideja ose dëshira për me i rehabilitu fëmijët në institucione publike, konkretisht në kopshte, është të jetë dëshirueshme. Dhe këtë dëshirë të prindërve kemi realizuar ne me qeverisjen tonë, që i bie nga 2014 deri në vitin e kaluar, 2023, komuna Malishivës ka bërë 3 qirdhe publike. Trajtimi jonë dhe orientimi jonë në edukimin e hershëm është një prej hapave më të rëndësishëm që ka bërë drejtoria arsimit në bashkëpunim me kryetarin e komunës në këto qirdhe publike. Gjithashtu, ne jemi të interesuar në vazhdimësi që të zgjerojmë këtë numër të qirdheve publike dhe pritet që në vitin e ardhshëm komuna Malishivës t'i hapë edhe dy qirdhe publike, po ashtu të cilat do t'jenë në dy prej fshatrave tona. Njëra është në fshatin Bellanic dhe tjetra është në fshatin Banje. Kështu që unë mendoj që në këto 2-3 vitet e fundit do të rrumbullaksohet apo përmbyllet çështja e shkollimit apo të edukimit të hershëm të fëmijëve në komunën e Malishivës. Stafi qirdheve publike përbëhet nga profesionistë të trajnuar në edukimin e fëmijëve dhe kujdesin për ta. Po në këto tri qirdhe publike, sa janë kushtet për ambientin, sa janë të përshtatshme për fëmijët? Qirdhet publike në komunën e Malishivës kanë inventar nga më bashkohorët. Kemi staf menaxhues të këtyre qirdheve që janë nga më profesionalet, më të përkushtuara. Gjithashtu kemi një numër parafërsisht 55 punëtorë që punojnë në kupshtet për fëmijë dhe sigurisht që kjo neve na ban me undi mirë. Përgjatë tyre 3 viteve që unë jam drejtoresha e arsimit të komunën e Malishivës, nuk kemi asnjë rast të ankesës të ndonjë prindëri që nuk është trajtuar fëmia e tyre si duhet, por përkundrazi edhe drejtoresha e qirdhes edhe unë si drejtoresha e arsimit në komunën e Malishivës ma lëvdata për çdo ditë pothuajse për trajtimin edhe të dinjitetshëm e profesional, po njëkohësisht edhe për dashurinë që i dhurohet fëmijëve në kupshtet publike.
qirdhët publike që i kemi në komunën e Malisheves të trijat janë tërsisht, 100% janë bugjeti komunës e Malisheves. Dhe këta 55 punëtorë gjithashtu janë të akomoduar përsa i përket kontratës, domthonë edhe në kuptimin ligjor me kontrata të rregullta të punës, dhe këtë e kemi mundësuar ne si komunë Malisheves dhe si drejtori i arsimit. Dhe krahasuar me këtë, kjo nën kupton që nisma, qeverisja e nismës në komunën e Malisheves dhe ne në bashkëpunim të ngushtë kemi pa nga 2014-a këtej që edukimi i hershëm është të jetë prioritet për komunën e Malisheves dhe për fëmijët tonë. Një prej specifikave tjera vlen të theksohet se kopshtet publike në komunën e Malisheves po e zhvillojnë gjithashtu edhe parashkollorin, që i bie fëmijët të cilët fillojnë klasën e parë në shkollat e komunës e Malisheves janë të përgatitur. Gjithashtu duhet ndaj edhe një të arritur në këtë kopshtet publike është që fëmijët në parashkollor, po gjithashtu edhe grup moshat më të vogla bëjnë zhvillime të lojrave në gjuhën angleze. Domthonë ne kemi rekrutu edhe staf të gjuhës angleze që në vazhdimsi bëjnë një rekreacion edhe të shëndetshëm për fëmijët, por sigurisht edhe për zhvillimin e tyre psiko-emocional. Ndryshe në këto qirdhe, prindërit ka raste që në mënyrë vullnetare angazhohen për aktivitetet e qirdhes dhe kontribuojnë në zhvillimin e saj.